Unë kam dhe shok, unë kam dhe shok nga Gjilani. Ka shumë pa gjuhën fillim vështirë, po tash i kuptoj. E që shumë. A mund është me na tregu sa herë në vit ose sa shpesh vjen në Kosovë nga Elbasani më tha që je? Po, unë vij shpesh në Kosovë. Brenda 2 muajsh kam qenë tre herë. Çka po të tërhek ma shumë në Kosovë që po vjen kaq shpesh? Është kombi im, është. Është kombi yt. Po, Po, kjo është shumë e vërtet, po çka ka ndryshe diçka Prishtina nga Elbasani? Njerëzit janë më të mirë pritur, ma unë kam Ma dhe shok, mirë unë kam dhe shok nga Gjilani. A që- po? Po, që shkoj edhe E qysh e gjetë ti prej Elbasanit në Gjilan gruan? pas jetu në Zvicër. Keni jetu në Zvicër. A keni mujt me u përshtat me Me gjuhën. traditat, me gjuhën? Traditat pak a shumë, pa gjuhën fillim vështirë, po tash i kuptoj. E qysh u marrshive, e qysh u kuptojshe? Tash i kuptoj çdo gjë. E ma herët? Ma herët pak si me problem, ku më thoshin fillim tung, tung, më thoshin që do me thonë, se tung shqiptarët i thonë përshëndetje. Po, e ajo të ke tung kur shkojke? Ajo tung, o, kuptova se po më ofendon tung. Po. A kuptova se tung do me thonë fjalë shqipe, se. E a kanë mirë prit familja jote me marrë një nuse prej Gilanit? Po, jam i martuar në Shqipëri edhe. Po, po. A të kanë thonë që ke mujt me gjetë? Po kam qenë në Gjilan, kam qenë me gjithë familjen. A po? Po, edhe. Okej. Edhe shok. Okej, e çka po të pëlqen ma shumë Prishtinë? Apo del natën, a jeta natës, a jeta ditës? Jeta ditës, nuk jam për Ditës, jetë natë, a? po, thjesht me pa venet për kazën, me pa Pejën, me pa. A keni A del qenë me Prekaz? Do vem nesër, po, nga zona 5 te kemi qenë, sot ishim në Prizren, Po. edhe nesër do shkojmë te Adem Jashari, te shtëpia e Adem Jasharit. A je kanë ma herët? Jo, vetëm zonën e Gjilanit kam qenë, edhe në Pejë, edhe në Prishtinë dy herë. E çka të ka pëlqyer në Gjilan diçka ma shumë? Sistemi i shtëpiave, çdo gjë me sistem. E në Elbasan çfarë sistemi është, a është ma ndryshe? Pak ma ndryshe, është pak ma. Qeveria në Shqipëri është pak problem. Pse? Nuk është drejtësia, është. Pse nuk është drejtësia? Po, këto po thu që ka ma shumë drejtësia? E rrugët e çdo gjë janë akoma më të mira. Nero, në një pyetje po du m'ja bo tash edhe shokit tënd. Po.